Holta Zaça u zgjodh kryetare gjykatës kushtetuese. Në raundin e tretë ajo mori 5 vota, e mjaftueshme për të zgjedhur. Mandati i saj do të jetë 3 vjeç, në gar ishin dhe Mariana Semini dhe Fiona Papajorgji. Llogohet në Durrës një anije që po transportonte 22.500 ton kontraband nga Rusia në Shqipëri. Ania me flamur Liberian ishte nisur nga Azerbajxhani dhe pretendohet se më pas është ngarkuar me naftë në portin Kalamata, Greqi. Ajo është mbajtur në vëzhgim nga autoritetet deri në bllokimin e saj. Shefki Biluk Bashi, që vrau të birë në fshatin Zvez të Korçës, sot doli me kokën ulur para gjykatës për masën e sigurisë. Moshuari i tha se nuk kishte dashur vdekjen e të birit, por ai e çoi në humbjen e durimit. Gjykata vendosi arrest në burg për 77 vjeçarin. Mirëdita të gjithëve, mirë se vini në ABC News, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të përcjellim informacionet më të fundit, si dhe do të kemi edhe të ftuar në studio për ngjarje dhe zhvillime nga aktualiteti. Shefki Biluk Bashi, që vrau të biri në fshatin Zvez të Korçës, sot doli me kokën ulur para gjykatës për masën e sigurisë. Ai u kërkoi edhe kamerave të mos e filmonin për ta lënë të qetë. I moshuari tha se nuk kishte dashur vdekjen e të birit, por ai e çoi në humbjen e durimit. Gjykata vendosi arrest me burg për 77 vjeçarin. Ndërkohë, detajet të reja janë zbuluar nga atentati në Elbasan, ku një automjet tip Foristrad BMW X6 u gjet i parkuar në zonën e ish konservimit pranë stadiumit Elbasan Arena. Policia njoftoi se ka vënë në pranga një person pasaporta të cilit është gjetur në vend ngjarje. ABC News mëson se ai është nga Fushkruja, por për shkak të hetimit identiteti i tij nuk bëhet i ditur. Gjatë kontrollit në automjet u gjetën 3 armë të llojit Kalashnikov, një pistolet, 10 rafish shek si dhe 2 bidona me lëndë djekse. Ato u gjetën në sedilën e pasme të mjetit luksos. Hetuesit kanë dyshimet se kanë qenë 2 persona të kontraktuar për të kryer atentatin, të cilët dyshohet të jenë vrasës me pagesë. Pasi të eliminonin objektivin, ata do të dishnin mjetin për të humbur gjurmët. Grupi hetimor ka sekuestruar 10 kamera sigurie në bizneset në zonën ku u gjet makina e parkuar për të bërë të mundur identifikimin e personave që kishin planifikuar këtë atentat. Në këtë zonë jetojnë të afërmit të arrestuarit Erjon Alibej, i cili akuzohet për vrasjen Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt. Ai u arrestua në Elbasan në shtator të vitit 2020 pas këtyre dy ngjarjeve kriminale. Bllokohet në Durrës një anije që po transportonte 22.500 ton naft kontraband nga Rusia në Shqipëri. Anija me flamur Liberian është mbajtur në vëzhgim nga autoritetet deri në bllokimin e saj. Një anije që transportonte 22.500 ton naft kontraband nga Rusia është bllokuar në portin e Durrësit. Policia ka bllokuar anijen me flamur Liberian, në të cilin transportoi nafta, pa dokumentacion të rregull që do të kontrabandoi në Shqipëri. Policia ka shoqëruar në komisariat 22 antar të ekuipazhit. Hetuesit dyshojnë se kjo ngarkesë është marrë nga vendet me embargo për naftën nga Rusia. Anija ishte nisur nga Azerbajxhani dhe pretendonte se më pas është ngarkuar me naftë në portin e Kalamatës në Greqi me anë të një anije tjetër. Mësohet se ky operacion ka rreth një javë që kishte nisur. Ky bllokim vjen pas operacioneve të njëpasnjëshme të zhvilluara muajt e fundit me qëllim goditjen e kontrabandimit të naftës që vjen nga Libia e vendet e tjera. Grupi hetimor po fion hetimet dhe identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. ABC News dhe special report live nga Adana Ardindi.
Do të ndalemi në këto momente në zhvillimet politike, se çfarë po ndodh në Partinë Demokratike dhe jo vetëm, edhe përsa i përket protestave të lajmëruara. Kam kënaqësinë të kem zotin Ilir Ali Mehmeti, antar i Këshillit Kombëtar të PD-s. Faleminderit që jeni këtu. Mirëdita, faleminderit juve për ftesën. Të doja ta nisja menjëherë me ato që në fakt është kthyer në një shqetësim, jo vetëm për demokratët, por edhe në mbar opinionin publik. Vetëm 3 muaj para zgjedhjeve lokale të 14 majit, si po duket se po shkon organizimi dhe menaxhimi, qoftë le të themi i fushatës, por edhe i kandidatëve që kanë dalë nga primaret dhe jo vetëm. Spari, patjetër, gjitha përgatitjet janë në atë drejtim datës 14 maj. Fushata e vërtet zyrtarisht ende s'ka nisur, ju dini kohët zyrtare që janë to, dhe bëhet fjalë për përgatitje që kur kjo të nisi, të jemi në vrull të plot. Përfshirë këtu programin e plot, përfshirë grupin e ekspertëve që janë të angazhuar, që janë qoftë Partisë Demokratike, por edhe persona jo treshtuar politikisht me një parti, por që japin kontributin e tyre në zhvillimin e këtij programi, sepse në fund fare është program për qytetarët. Mos harrojmë një diçka që kryetari bashkisë, në cilin do bashki dhe në cilin do shtet. Fund fare është një administrator shërbimesh, pra merret më pak me pjesën e politikave që i takojnë zakonisht qeverisë qendrore, pushtetit qendror, dhe merret më shumë fokusuar mbi nevojat dhe kërkesat e qytetarit. Patjetër, në këtë rast, ju besojmë pyetët dhe për Tiranën, kjo vlen për 61 bashki, po Tirana ka dhe veçantin që është dhe kryeqytet. Kështu që si rrjedhoi dhe një pjesë të kësaj të veshjeje e ka Tirana, është, nuk mund ta mohojmë dot. Por në fund fare të ditës bëhet fjalë për shërbime ndaj qytetarëve. Pra nëse syt mbahen këtu, rruga është e qartë dhe kuptohet se ku do shkojmë. Unë nuk mund t'ju them dot paraprakisht përpara se të shpallë zyrtarisht nga kandidati se ku jemi neve, po ju garantoj që ka me të vërtet gjëra të reja në këtë program që do t'i vlerësojnë vetë njerëzit kur ta shohin. Pra, që ndërkohë po përgatitet, po gatuhet. Në mënyrë absolute, kjo ka nisur me javë me muaj që të nisi si punë, por që dalë zyrtarisht do doj kohën e vetë, që ne vetë jemi aty si ekip, pra kandidati, kryetari, zoti Kliçi, do ta prezantoj ato, por është një ekip i tërë i cili po kontribuon në hartimin e këtij programi. Pse? Sepse do jetë përfshirë edhe juve vetë. Patjetër përfshirë dhe unë, sepse do jetë një komunitet i tërë që do të marrë benefitet nga ky program kur ky të implementohet. Në fakt, si u duket ndikimi në elektorat, qoftë në ato demokrat, që le të themi përçarja mund të ketë konfuzuar disi gjatë kësaj kohe, përsa i përket Partisë Demokratike, qoftë në ato që konsiderohet si elektorat të gri. Sa shpresa ka për Tiranën, meqense ma përmendët Tiranën? Gjëja e parë kur kemi të bëjmë me shërbime, shërbimet nuk njohin me cilën parti je apo si je, ku je dhe ku si je. Shërbimet janë për të gjithë njësoj. Pra nëse ne flasim fatkeqësisht në 2023-shën e vazhdojmë flasim për cilësi uji. Është i pishëm, s'është i pirë në 2023-shën kur qytetet e imagjinoni vet. As në ëndrat më të këqija nuk do ta kishim menduar këto para 20 vjet, 30 vjet që ne do vazhdonim, do kishim këto pyetje, do ket apo s'do ket Tirana ujë. Ky shërbim është për të gjithë njësoj. Pra rritjet e çmimeve, problemet me korrupsionin, problemet me trafikun, problemet me ndërtimet, vende pa vend, problemet me taksat e rritura, problemet që duhet hysh mik për të arritur për të regjistruar një fëmijë në shkollë në çerdhen kopër, e prapë se prapë je paradite apo mazdite apo ta ndrojnë si në rastin e një shkolle qendrore që thashë mos marrim emra konkret, që para fillimit të shkollës e mbyllën, i shpërndan fëmijët, i vunë mazdite në shkolla të ndryshme. To nuk pyesin cilës partiti i bën pjesë. Këto lloj problemesh janë për të gjithë njësoj. Kështu që kjo është sekondare kur ne bëjmë fjalë për shërbime. Kur bëjmë fjalë për shërbime nuk ka pikë rëndësie. Nëse do funksiononte dhe gjërat do funksiononin mirë me këto parti, ju gjithë qytetarët do ishin të qetë. Dhe kështu do donim të ishim. Nuk funksionon, prandaj neve po kërkojmë të ofrojmë alternativën funksionale. Pra pa bërë premtime kështu raketa e me radhë. Shërbime që i nevojiten qytetarit bazuar mbi kërkesat që ato kanë pasur gjatë raundeve tona dëgjimore. Njëri element. Elementi dytë që ju përmendët, më vret gjithmonë veshin kjo fjala elektorati gri. Kjo njerëz gri. Se nuk ekziston? Jo, se nuk ekziston. Por që vjen emrin gri në mënyrë të qëllimshme, partitë të ndryshme politike, këtë lloj elektorati quajnë gri si diçka e hirt, e amullt, si e vjetër, si e lodhur, e kupton?
Në fakt, kjo është pjesa më vibrante e shoqërisë. Kjo është pjesa e cila nuk shkon kështu si kalkaroce në drejtim. Jo, mendon, shef për veten e vet, kupton dhe qëllimisht nuk vjet një ngjyrë tjetër, sepse mos i them elektorati verd, elektorati gjelbër, ti vëmë një ngjyrë të gëzueshme. Jo, ja vjen qëllimisht sepse tek fjala ka fuqi. Duke bërë kështu bën që këta njerëz të ndjehen pak më larg këtyre vendimeve, pak më larg këtij procesi zgjedhor e të mos marrin pjesë. Kjo është qëllimi. Që i quhet ata gri. Jo, jo, vendimi i tyre është kyç, është shumë i rëndësishëm sepse mendojnë me trut në kokë në mënyrë të pa konflikte, pa asnjë lloj interesi tjetër përveç interesit të familjarëve të vet, të komunitetit të vet. Së fund fare të gjithë jetojnë aty. Dhe mos marrja pjesë nuk është se do të bëj situatën më mirë. Do të bëj situatën më keq, përfshirë dhe ata. Kështu që të mos jemi të gjithë gri bashk, çfarë do lloj force apo jo force, duhet që të gjithë marrin pjesë tek vendimet që kanë të bëjnë me komunitetin ton. Përfshirë popullatën, unë do thoja të paangazhuar nga pikpamja e përditshme politike. Por doni apo zdoni, këto çështje politike shkojnë ju prekin, të angazhuar apo të angazhuar, a ju i të çezma, do ju visi rrëdhoj aty në vendime që meren apo smeren. Pra me veprime dhe mos veprime. Janë shumë ftuar të shprejnë mendimin e tyre datë 14 maj. Sondazhet më të fundit nxjerrin fakt Belind Kolliçin rezultatet më të ulta historike, me vetëm 27.4% të mbështetjes, një minimum shumë larg Halim Kosovës, që humbi në vendoret e disa viteve më parë. Duke qenë se këtu jeni ke fusha ime, që në fushë studimore, sondazhet janë... Besoj keni përcjell, sondazhet janë po aq të mira, cila do sondazhe. Ju mani mend edhe në primare, edhe në këtë studie mi fol shumë për sondazhe, dhe ju kam thënë shumë qartë që në Shqipëri nuk ka sondazhe që bën me metodologji sakte. Kur më qisni mua fitues. Kam thënë shumë qartë, nuk i besohet atij lloj sondazhe. Për dy arsye shumë të qarta. Është ky, po ishte edhe një tjetër që ishte online që e kishte komplet të kundërt atë përgjigjen. Pra, temi, kjo është Belind... i pari dhe aji që përmbyste rezultatin e të parit, e ndihë të Belind Kolliçin fituas, vetëm pak orë më parë. Këto bëjnë qëllimisht që të konfundojnë popullatën. Duhet jemi shumë të kuptojmë që çfarë lloji sondazhi si funksionon. Funksionon ke metodologjia, gjithë çelësat janë ke metodologjia. Pra hajde të shohim metodologjinë si është. Edhe e dyta, hajde të shohim kush e bën, këdo, a ka një konflikt interesi apo s'ka një konflikt interesi për ta bërë këtë lloj sondazhi. Këto janë dy elemente të kyçe. Pra, idealisht do doni një metodologji rastësore me një person apo një grupash që bën këtë pas një lloj konflikt interesi, që do të vërtetën dhe purët vërtetën, tash kjo është shumë e vështirë situata si Shqipëria. Mos harrojmë një diçka që kur neve bëjmë pyetje ball për ball, ajo që ju referuat ju është janë intervista ball për ball, pranderës shtëpisë. Këto nuk janë përgjigje anonime. Këto janë përgjigje të identifikueme, sepse unë po të vit ke shtëpia dhe po ta bëj pyetjen. Si rrëdhoj, ne dim fare mirë sa i madh është ngurrimi në popullatën tonë për të thonë të vërtetën ka shi një situatë politike. Dhe tendenca e njerëzve është të ndjenë ngurruar, sepse se janë të intimiduar nga patronazhisti, nga aktivisti, për me vend në punës, këto janë reale në Shqipëri. Pra, këto sondazhe, si rrëdhoj, mos harrojmë diçka. Nuk i merrni në konsideratë, jo, ju si ekip, ajo është një pik, le të themi që mund ta shohim, që nuk jemi më poshtë se kaq. Ja sipër asaj, ne jemi shumë të qartë. Ku ndodhim, kemi edhe ne sondazhet tona, pavarësisht vendosim apo zvendosim, ne t'i bëjmë publike, dimë edhe ne ku qëndrojmë. Çfarë thon sondazhet tuaja? Janë tonat, nuk janë publike. Kur të bëjmë publike, do t'ua themi. Për të kuptuar më shumë rreth të diferencës. Kto janë sondazhet të cilat vendosën t'i bëjmë publike ata që i bën publike. Po ja them edhe një herë. Vota është e fshehtë. Sondazhi nuk është i fshehtë. Sondazhi është ballor, është tek dera shtëpisë. Si rrëdhoi njerëzit gjithmonë kanë një ngurrim të shprehen kundër një sistemi që ka çdo lloj pushteti në dorë. Patjetër që kanë gurrim, dhe ai ka një mbivlerësim të diferencës. Njëri element dhe i dyti element pyeten njerëzit e pranishëm, nuk pyeten njerëzit pra, jo të pranishëm. Le të themi keni një lloj skepticizmi mbi metodologjinë e këtyre sondazheve. Mbi çfarë do lloj sondazhe? Edhe on sondazhet online kanë probleme të tyre. Në fundit rikthehemi me sondazhet. Presidenti i SBA-ve Joe Biden pritet që në një vizitë të papritur të vizitoj Kievin ditën e sotme. Në fakt, ai ka mbërritur në Kiev në kuadër të një vjetorit të sulmit të Rusisë ndaj Ukrainës, bëhet kjo vizitë e presidentit amerikan Joe Biden.
është takuar gjithashtu edhe me presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky, teksa po përcillen këto pamje dhe imazhe edhe në ABC News. Teksa në fakt, Zelensky ka publikuar edhe një foto në rrjetet e tij sociale, ku ka përmendur edhe mbështetjen e SBA-ve kërshi Ukrainës në një vjetorin e luftës dhe të këtij konflikti. Zyrtari më i lartë, presidenti Amerikan, që shkon pikërisht në Kiev, në këtë të hënë, në kuadër të një vjetorit të sulmit rusë në Ukrainë, një sulm që ende vion. Ndërkohë, dje ka qenë edhe sekretari i shtetit, Antony Blinken, pikërisht në Kiev, për të vizituar dhe për të takuar edhe me presidentin Zelensky, por ajo që sot Joe Biden ka bërë ishte një vizitë e papritur. Rikthehemi në studio me zotin Ali Mehmeti. E kam të qartë, nuk ju ka deprimuar këto sondazhe, por nga ana tjetër do doja një koment edhe përse i përket palës tjetër, që pasqyroi në këto sondazhe, për zonë veljaj. Po ju jap një situatë pse asnjëherë nuk janë besueshme dhe po t'i ktheni më mbrapa, çfarë do të zgjidhni dhe shihni sondazhin që u kanë bërë, do shihni sondazhin gjithmonë të dy krave, komplet shumë ndryshë, qartësisht diçka është gabim. Madje edhe ditën e zgjedhjeve do shihni që të dy palët deklarojnë fitore. Që ditën e zgjedhjeve këtu parasysh edhe sondazhet për sa i përket zgjedhjeve të ndeshme të 6 marsit që zoti Berisha ti e fitues. Ju e dini fare mirë. Pesë bashki. Ju e dini fare mirë që unë kam tendencë të flas shumë ndershëm dhe shumë prash. Pra nuk merrem me komentime të situatave. Nëse ka situata që nuk e kanë analizuar kurrë, dhe këto nuk e kanë bërë kanalet, që shohë, okej, dolën rezultatet, marrën votimet dhe rëkuar, hajde ta shofim qëfar ishte parashikuar, qëfar ishte sakt dhe qëfar nuk ishte sakt. Kjo lloj analize nuk ndodhë po thuj se kur dhe nuk mba njeri përgjisi për këte dhe po hedhim neve këto shashka. E rëndësishme është që të kuptojmë një diçka, kjo është një periud ku do ketë tendencë nga gjitha palët, në gjitha krahinat, për të quar dhe të diverguar vëmendjen e popullatës, ka shi një problemi, ose kur është një popullatë caktuar që nuk duan që të votojnë, tentojnë ta mbajnë larg me forma nga më të ndryshme. Kjo është një formë, kjo është një lloj forme, duke thënë diferenca është shumë e madhe, mos u lodh kot në vish sepse nuk do bësh ndonjë diferencë. Është formë klasike, ngjuhë teknike quhet supresion i votuesit, voter suppression, gjë e njohur në bazat në faqet e parë të librave. Me 14 maj është sondazhi vërtet, pse ju a them? Votimi është i fshet. Këto lloj përgjigjesh që janë tek dera e shtëpisë me persona të identifikueshëm lehtësisht. Dihet ku ke shtëpinë. Dihet kush je. Mund të kesh ngurrime për të shprehur. Pra ndryshe shprehen, thoni ju njerëzit dhe ndryshe po, është absolute votojnë kjo. Në ditën e zgjedhjeve. Është absolute kjo. Nëse un kam frikë që mund të kem reperkusion tek ajo gjëja që them dhe shprehem atë ditë sepse jam identifikueshëm, atëherë un kam një tendencë që sot të gënjej. Por kur duke qenë se votimi është i fshet, e di unë se si shprehem atje. Shprehem ashtu siç unë kam të vërtetën. Ai është sondazhi i vërtet. Ne prandaj bëjmë votime të fsheta, se po përndryshe i bëshim të hapura, dilshim ashtu me ke shtëpia i pysnim. Pse i bëjmë të fsheta? Sepse metodologjia më e mirë është ajo e votës fshet, nuk është ajo e votës hapur. Ajo e votës hapur nuk është fort reale. Për sa i përket online-it kanë problemet e veta, nuk dihet kush klikon, si klikon, sa herë klikon, nga ku klikon, ndërkohë që ne nuk do të besoni asnjë sondazh para. Neve do shohim trendin e përgjithshëm. Ky është një sondazh, le të themi që ty të tregon një diçka, çfarë do, hajde ta analizojmë se çfarë është në fillim. Fushata e zotit Kliçi nuk ka. Po po, është analizuar. Është analizuar sapo ja thash, është një sondazh që unë nuk e shoh se metodologjikisht është i pavlefshëm. Por do shifet, ato do vazhdojnë do i bëjnë të sondazhe. Kështu që të njëjtën metodologji do përdorin, dhe në të njëjtën metodologji ne do shohim trendin brenda asaj metodologjie, kush do jetë. Dhe kjo është analiza që ne bëjmë. Thot një shprehje geometrike, thot duhen dy pika që të kalojë një drejtës, dhe kalon një drejtës dhe vetëm një. Pavarësisht kjo drejtës është pak më poshtë apo është pak më lart. E rëndësishme është që është një lloj forme, por nuk është shkencë eksakte sondazhi. Mirë, për të ndalur pasi sondazhi është publikuar në datë 18 shkurt, gjatë fundjavës, dhe për të kuptuar edhe një koment lidhur me atë që ka rezultuar për zotin Veliaj për një mandat të tretë në krye të Bashkisë së Tiranës, 54.1% të votave. Të sondazhit shkonin për të.
Ju jep kjo një bindje që do ta fitoni Tiranën në 14 maj? Jo, ju a them dhe një herë, qofse ne shkojmë pyesim, ata që e dim si do na përgjigjen, ne do marrim, doni të marrim përgjigjen e kundërt. Ka një dogëm shumë bukur në kërkim shkencor dhe thuhet, më thuaj cilin rezultat do nxjerr, do të jap një metodologji ta tillë që nxjerr atë lloj rezultati. Duhen bërë gjërat siç duhen bërë, janë të rëndësishme sondaj, për këtë arsye neve shohim me shumë kujdes a ka konflikt interesi tek njerëzit që i bëjnë këto sondaj, se që të jetë i besueshëm duhet të jenë sa më shumë pa konflikt interesi. Pra, po pati konflikt interesi brenda, nga cili do krah, bëhet më pak i besueshëm sondazhi. Kështu që është e rëndësishme që këto gjëra të merren metodologjia dhe konflikt interesi. Në këtë rast ne nuk kemi të bindur as për njërin, madje kemi dim të kundërtën. E si rëdhojnë, nuk e shofim këtë element. Por duke të qenë se këta njerëz do përdojnë po të njëtën metodologi dhe kanë të njëtën situatë interesi, ne do shofim lëvizjen, pra trendin, jo vlerën absolute, por trendin vlerën relative, se si do të heci, po kjo është detyra jonë, dim të bëjmë neve shumë mirë këtë. Duhet kuptojmë një diçka që jemi shumë herët, fushata zyrtare s'ka nisur, madje do ju them një gjë më shumë, se ju përmendët zoti Velie. Ndërkohë zoti Kliçi është kandidat zyrtar, është shpallur kandidat zyrtar dhe është mbyllur ajo punë, zoti Velia jo, pritet që të jetë kandidat. Është artikuluar. Pritet nga anët e radhët e Partisë Socialiste. Mirë, besoj se ka radhë e Partisë Socialiste ka stilolaps për ta firmosur. Bojë zyrtare. Për sa kohë nuk është zyrtare, ne po flasim për gjëra zyrtare. Pastaj këto me të them e me të thash, nuk kam shumë dëshirë të merrem. Mirë, teksa janë parë këto rezultate të sondazhit të datës 18, por edhe të ati të së dielës, është të ngritur një pikë pyetje. Mos ndoshta duhet të ndoste e kundërta që zoti Kliçit ju mbështeste ju si kandidat i pari primareve për Bashkinë e Tiranës? Ju jeni duke folur për datën 14 orë tash? 14 maj. Pra, jeni duke folur më 14 orë kishte qenë e kundërt. Kushte? Po jo, ata që votuan... Rezultati do ishte më i kënaqshëm? Ne kërkuam që votuesit të shprehen. Votuesit u shprehën në datë 14-tor, pra ditën e primareve. U shprehën në favor zotit Kliçi, po ti u shprehën në favorin tim, patjetër, dhe ai ka deklaruar publikisht që nëse do kishte qenë tjetër kush që do zgjidhej, ai do ta mbështeste. Të njëjtën gjë kam bërë unë, do thjesht po mbajmë fjalën që kemi dhënë në fillim dhe gjatë fushatës që kemi bërë qartësisht publike, që do mbështesim çdo kandidat që votuesit në primare do kishin zgjedhur si përfaqësuesit tyre për datën 14 maj. Në këtë rast u fol për zotin Kliçi nga Antarësia, pra nga qytetarët antar në Bashkinë Tiranë, u fol për të, u votua për të, u mbështetari dhe është krejtësisht normale që do duhet ta mbështesim edhe për t'i dalë zot fjalës dhënë fushat, sepse jemi lodhur shumë me këto premtime, bëjmë premtime, pastaj thua mëse premtime elektorale. Jo, tani keni përballë disa djem që kur e japin atë fjalën, nuk i kthehen më mbrapsht. Edhe kur, që në rastin tim nuk dola unë fituesi, madje kishte shumë pyetje a do i pranoj, patjetër që do i pranoja. Pa tjetër që do mbështesja këtë do dilë të kandidat. Kandidati zyrtar, zoti Kliçi, do të mbështesi me gjithë forcë. Mendoni se 14 maj do të shënjoj pikërisht zotin Kliçi, kryetar të Bashkisë së Tiranës, dhe ju nën kryetar, si kurse është jo, nën kryetar, jo, ju e dini këto. Kjo është bised e mbyllur që në fillimet fare. Jo, nuk është, unë nuk kandidova për nën kryetar, kandidova për kryetar, pa tjetër do jem ndër këshiltarët kryesor zotit Kliçi, dhe çfarë do lloj nevoje të ketë ai 24 orë do punoj për të, por nuk ka qenë kjo një diskutim në atë drejtim. Jemi shumë kemi bashkëpunim të plot, total, mbi vendosje totale dhe një herë se ndoshta kjo shoqëria jonë mendon që gjithë gjërat bëhen për interes, nuk bëhen ndonjëherë gjërat për të mirën e përbashkët dhe patjetër mendohet që gjithkund ka situata të tilla, jo nuk ka. Bëhen punë. Jeni të bindur ka djemë e vajza sa duar që duan të bëjnë punë për të mirën e përgjithshme. Dhe unë nuk jam aty për nën kryetar, jam aty për të mirën e përgjithshme dhe do ta ndihmoj 24 orë në çdo drejtim. Çfarë ndodh nëse padrejtisht gjykata ja heq vulën dhe logon zotit Berisha? Çfarë ndodh një ditë më pas? Më datë 3 mars po thonë. E para një herë ne duhet kemi parasysh që në përgjithësi, në Shqipëri ne kemi një shurthësi gjyqësore. Si qytetar. Gjithkush nga ne po të ketë larg qoftë në një diçka për të marrë me gjykatat e di fare mirë që minimalisht kush e di sa do pres, sa do sorollatet, sa do shkoj, ky është ai suksesi i reformës gjyqësore që kremtuam aq fort, madje dhamë edhe administratës ditë pushimi me qënë se bëm, e treguam që në fillim që neve do bëjmë pushim ke ky drejtim. Dita mirë duket që me mëngjes e them fjalës.
dhe të gjithë ne si qytetarë dim farmir çfarë do të thotë po të përballesh larg qoftë me dyert e gjyqit. Njëri krah. I dyti krah, për çfarë arsye kishte nevojë, sepse një vendim gjykate është marrë. Gjykata shkallës parë qartësisht ka marrë vendimin që ka marrë. Ky diskutohet një apelim që është bërë brenda të drejtave ligjore, gjithkush ka drejt të apelojë, shumë mirë është apelu. U shty një herë, u shty dy herë, u shty tre herë, u shty katër herë, u shty pesë herë. Tash ti do ja bëjmë pyetjen serioze njëri tjetrit. Pse shtyhet? Janë pa aftë për ta marrë vendimin. I mungon diçka. Po pse nuk e thon? Po mirë, në këtë kushte është vendosur një datë dhe flasim jo, është vendosur 6 herë ajo datë. Nuk është vendosur një herë ajo datë, është hera 6 që vendoset. Pra ju mendoni se sërish do të ketë shtyrje? Unë mendoj që kur një diçka shtyhet, ka diçka që shkon, për çfarë arsye shtyhet. Pra nëse ne, imagjino, ju më ftuat mua sot për intervistë në orën 11 dhe unë t'ua kisha shtyrë, bëjmë 12. Pastaj t'ju marrin 12 pa çerek, t'ju them, "Jo, e bëjmë 13." Pastaj t'ju them, "A bëjmë 14." Një plan është menduar nga Zulli Berisha nëse hiqet padrejtësisht. Jo, sinqerisht. Kur do mërzitesh ti? Do të fillon, "Oh, dëgjoj, shife, më thuaj një orar." Është normale, është krejtësisht normale. Gjyqësia duhet bëj punën e saj, por duhet ta bëj edhe në kohën që ka deklaruar vetë që do e bëj. Sepse nuk është se ja dham neve datën, na e jep këtë datë. Vetë tha, këtë datë, merr një vendim, bëj drejtësi. Vendimi është i marrë, është i qartë, ka një vendim. Ne po presim çfarë është apeli, po vendimi i gjykatës bazë është i shkruar. Dhe jemi shumë të qartë. Për sa i përket 3 marsit, unë do thoja që ka vetëm një arsyetim pse shtyhet. Nuk është nga paftësia e gjykatës. Gjykatësit e dinë se ku qëndron dhe si qëndron. Ky është thjesht dhe vetëm orientim dhe le të themi shtypje, çfarë do lloj forme tjetër të doni të kësaj lloj nxitje për ta vonuar procesin, për ta bllokuar, pse në këtë rast do shihni gjithmonë kush është përfituesi nga procesi i shtytjes. Qartësisht nuk është as Zoti Berisha, qartësisht nuk është as Zoti Alibi. Qartësisht është pala tjetër përfituesja. Pra kundërshtari politik. Si ka dhe një deadline nga KQZ për regjistrimin e partive. Po kujt ia dha? Që është të shtyrë deri në 7 mars. Po kujt ia dha deadline-in? Ia dha gjykatës. Nuk na dha neve. Ne gati jemi. Dakor, çfarë do ndodhë një ditë më pas, hipotetikisht nëse merret një vendim nga gjykata ja. Marrim, të marrim dhe një element kyç, sa e kemi harruar, ne kemi harruar çfarë është demokracia. Kemi harruar, merrem me gjykatën. Nuk është gjykata demokracia. Gjykata është gjykata, sistemi gjyqësor. Demokracia ka të bëjë me ide dhe njerëz që mbështeten nga njerëz të tjerë. Pra, sa më shumë njerëz mbështesin një ide të caktuar, apo një person të caktuar, apo një parti të caktuar, kjo është ajo që ne quajmë partia. Pra, kjo parti njerëzve mbështet këtë lloj ideje. Dhe në kuadrin e kësaj bëhet edhe protesta e 3 marsit. Qartësisht njerëzit po tregojnë ku janë. Nuk e vendos një gjykat apo aq më keq kundërshtari politik ku qëndroni ju. Në, këtë e dim vetë ne. Pra, e dim vetë ne ku votojmë, kë duam të na çojë përpara. Dhe vendimi këtë drejtim është i marrë, pra diskutimi qoftë nga gjykata bazë, qoftë popullata e ka treguar shumë qartë, forcat e tjera aleate po e tregojnë shumë qartë, ku është qëndrimi, ku qëndron e drejta. Jam i bindur që edhe me datë 3 mars, ky vendim kështu do shkojnë këtë linjë, se nuk ka tjetër linjë logjike, pra nuk mund të shkosh kundër vullnetit njerëzve që e krijojnë partinë. Pra nëse unë duk këtë parti me këtë temë, nuk mund të thosh. Pra ju prisni që në 3 mars vendimi të shkojë sikur se ai në shkallës parë. Mlidhemi ne aq sa mlidhemi në numra dhe themi duam këtë logon e duam bojqelli. Çohet gjykata thotë jo bojqelli s'pëlqen mua. Kush je ti? Këtë e vendosim ne. Çfarë do ndodhi nëse gjykata nuk shkon sipas linjës tuaj të mendimit edhe të vendimit të shkallës parë? Me një vendim tjetër. Unë e kuptoj nxitjen tuaje nga profesioni. Jo, për ta kuptuar dhe opinionin publik, po, pasi ka një diçka që nuk shkon me mua në këtë drejtim. Kohës duhet t'i japësh kohë. Pra nuk mund të flas. Këtu kemi bërë gabim gjithmonë si njerëz. Kemi dashur djegim etapat. O ti djegim o ti shtym. Kohës duhet t'i japësh kohë. Ka një skenar, dhe ka në një kohën e dur do të po, ju e dini që është thirrur një protestë për datën 3 mars. Ju e keni të qartë këtë. Së është bërë publike kjo, nuk është gjë. Zoti Berisha ka thënë nuk e kam thirrur për të bërë presion gjykatës. Absolutisht. Është një rastësi data. Absolutisht, nuk është për gjykatën. Por në atë datë do merret dhe vendimi. Po. Gjithashtu protestat tjera masive keni pasur. Ju e kuptoni shumë qartë ku janë njerëzit. Ku është një parti përbëhet nga njerëz edhe një herë. Nuk mund të themi dot neve që ky koncept nuk ekziston. Do ishte komplet të flasim jashtë logjikës dhe jashtë sensit. Okej. Okay. Më 3 mars ju do shifni se çfarë do ndodhë, me të drejtë do ta analizoni. Unë e kuptoj që kërkoni të shifni këtë moment që tani mundësisht ta kemi neve, po ta kisha unë përgjigjen,
Pa tjetër që doja jepsha, po sferë kristali nuk kam as unë, as ju, s'kan as tjerë. Pra, çdo gjë do të tregohet. Do kishte qenë mirë, do kishte qenë mirë që gjërat mos shtyhen, gjërat zgjidhen atëherë kur duhen zgjidhur, karshi ligjit dhe kushtetutës që ne kemi. Dhe ligjit dhe kushtetuta jon, në asnjë moment nuk thot duhet shush opozitën. Se po e the këtë, automatikisht e ke kthy vetin vendin diktaturë, qeveri ka çdo diktaturë. Opozit nuk kanë diktaturë. Dhe gjithçka do të cieli pikërisht ditën në vim, ne do të kemi mundësi ta diskutojmë. Faleminderit shumë. Do jetë dinamike si gjithmonë. Faleminderit. Shkojmë në një shkëputje publicitare, rikthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Mirë, jemi rikthyer, do të diskutojmë gjërësisht lidhur me kryetaren e re të gjykatës kushtetuese, ku vetëm pak minuta më parë është zgjedhur Holta Zaçaj, sikurse edhe është raportuar në edicionin e mëparshëm. Ajo mori 5 vota të mjaftueshme për të zgjedhur. Mandati i saj do të jetë 3 vjet, ndërsa në garë ishte edhe Mariana Semini dhe Fiona Papajorqi. Në dy raundet e para dështoi procesi i zgjedhjes pasi asnjëra prej kandidateve nuk mori 5 vota. Holta Zaçaj është gjyqtare e fundit ka bërë betimin para presidentit të Republikës, duke plotësuar kështu përbërjen e plot të gjykatës kushtetuese. Ajo është zgjedhur nga gjykata e lartë, kurse dy qytetarë të tjera që sfiduan Zaçajin për drejtimin e kushtetueses kanë ardhur si zgjedhje nga Parlamenti i Shqipërisë. Kam Brigida Gjikondin, juristen, në studio për të diskutuar këtë zhvillim të minutave të fundit. Faleminderit shumë që jeni këtu. Faleminderit ju. Dy raundet e para dështuan, ndërkohë që në raundin e së premtes mbaj mend që të treja kandidatet për sa i përket drejtimit të gjykatës kishin nga 3 vota. Ndërkohë sot Zaçaj triumfon me 5 vota të mjaftueshme për të zgjedhur kryetare e gjykatës. Keni një opinion tuaj se pse ndryshuan votat? Unë asnjëherë nuk kam në një ide profane për kulisat e politikës dhe drejtësisë shqiptare. Dhe nuk do çuditesha që e shtuna dhe e diela të kenë mjaftuar për të bërë një reformatim të kësaj situate që ndodhi sot. Sidomos për pozicione si gjykata kushtetuese, që është një gjykatë që ka të bëjë direkt me parlamentin dhe me politikën shqiptare, patjetër që politika shqiptare kujdeset maksimalisht që ta ketë nën syrin e vet ose nën kujdesin e saj. Nuk do çuditesha që tjetë dhe një zgjedhje e orientuar politikisht si që ndodhë shpesh me dekada në Shqipëri për krerët e institucioneve më të larta të shtetit shqiptar. Nuk do që ditësha. Nga na tjetër, pritet që ta drejtoj një grua gjykatën kushtetuese. Është letemi mjaftueshëm e njohur zonja Zaçaj për veprimtarinë e saj si juriste dhe si njohëse shumë e mire jurisprudencës për të bërë një performancë, kurse do duaj në këto 3 vitet mandatit saj? Shumë paraprakisht, një ide. E para nuk hyke gratë që mbrojnë feminizmin, nuk është për mua emancipimi gruas shqiptare, duke qenë në kryet e institucioneve të rëndësishme. Ne kemi një parlament me shumë gra, kemi një qeveri me shumë gra, të cilat kanë ndikuar zero në emancipimin e gruas shqiptare. Prandaj për mua nuk është tregus këto emërime të bëra nga politika, thjesht për aparencë dhe jo për thellësi dhe për strukturim të emancipimit gruas shqiptare. Për sa i takon zonjës Zaçaj, unë është një emër i panjohur në jurisprudencën shqiptare, nuk dua ta paragjykoj, por di që kam mbaruar në 98-ën drejtësinë, ka pak informacion për të, nuk ka një performancë në drejtësinë shqiptare, qoftë dhe në idealizëm, sepse ne për atë kemi nevojë. Di që ka qenë në Amerikë avokatën një studio shqitje prona shpatunçme këtë di dhe di që ka ofruar këshilli i lartë i drejtësisë me anë të gjykatës lartë, nuk kam një informacion për një performancë të spikatur. Vetë jam skeptike, por duke qenë që jemi bërë një vënd eksperimental, një vënd me eksperimente, le të shikojmë edhe zonjën Zaçaj çfarë performancë do ketë. Për më tepër, çka më bën skeptike është që në të gjithë gjykatat kushtetuese të vendeve të Evropës, të gjithë kryetarët e gjykatave kushtetuese janë personalitete të spikatur, njerëz honorifik që mund të jenë edhe 90 vjeç në moshë, por që janë hartuesit e kodeve civile, penale, të literaturës, së jurisprudencës, kanë qenë gjyqtarë të spikatur, janë personalitetet spikatura. Kam përshtypjen që prapo thyem një rekord,
duke patur një kryetare gjykate kushtetuese të një moshe shumë të re për pozicionin që mbart. E the në njëherë nuk do kishte problem mosha në rast se do kishte një background të shëndetshëm dhe të fuqishëm në jurisprudencën shqiptare. Unë di që s'ka qenë asnjë ditë avokate në Shqipëri, nuk ka qenë pjesë as e prokurorisë as e gjyqësorit. Don edhe si gjyqtar në gjykatën kushtetuese mendoj që do ketë punë për t'u ambientuar me legjislacionin shqiptar dhe me të gjithë mënyrën si funksionon drejtësia shqiptare që është totalisht e ndryshme nga drejtësia anglosaksone që funksionon në Amerika. Don ne s'kemi lidhje fare dhe në procedurën civile, penale, se si bëhet gjyqi, por edhe në mënyrën se si konceptohen vlerësimi i provave, i padive të gjitha. Prandaj mendoj që po politika shqiptare kujdeset që këto gjëra t'i kompensoj vetë, ndaj nuk do çuditesha dhe për këtë emrim. Nga ana tjetër, gjykata kushtetuese prej disa javësh është plotësuar me 9 anëtarë të saj. Fundit ishte zonja Zaçaj e zgjedhur nga gjykata e lartë. Ka kjo një domethënie për mbarvajtjen e gjykatës kushtetuese, për sa i përket edhe plotësimit të saj, që ndër vite ka qenë problematik? Unë nuk jam çik si ekstremiste në gjykimin tim, por unë them që politika shqiptare kujdeset që asnjë emërim mos i shpëtoj nga vëmendja dhe nga kontrolli. Dhe përpiqet maksimalisht që çdo emërim që bëhet, sidomos në këtë pozicione të cilësuara, të ketë lidhje dhe fijet e saj, të mirë njohjes nën tavolinë të personit që ofrohet dhe që zgjidhet. Janë 9 antarë nga gjykata kushtetuese, 3 zgjidhen nga gjykata e lartë, 3 nga politika, ose që quhet pseudo-parlamenti, dhe 3 pastaj zgjidhen nga presidenti i Republikës. Don të 9 antarët, po të shikosh, të 9 vinë indirekt nga politika. Se po të shikosh dhe mekanizmi si zgjidhet antarët e gjykatës lartë, do të shikor e gjithë struktura, jo vetëm si përfaqe, që këta të 9, 3 janë këtej, 3 janë këtej, po të shkosh në thellësinë e institucioneve që ofrojnë, të tërto institucione prapë nga parlamenti gjenerohen. Nuk ke në asnjë moment pavarësi në zgjedhjen e këtyre personave. Të gjitha persona janë të kontrolluar indirekt nga politika. Kemi parë që nuk kemi pas një performancë të pavarur në vendimet e tyre, edhe do përëndia, do në kjo që themun, mohohet nga realiteti, por druaj që nuk do kemi në një çudi dhe nuk do kemi në një pavarësi të spikatur të gjykatës kushtetuese në performancën e saj. Kemi pasur në fakt një mbështetje shumë të madhe të SBA-ve kundrejt plotësimit dhe vakancave që ndër vite kanë ekzistuar në gjykatën kushtetuese. Dhe në këto kushte, në kuadër të drejtësisë së re, çfarë do thotë plotësimi i me 9 anëtarë gjykatës kushtetuese dhe nga ana tjetër edhe zgjedhja e kryetares së re? Patjetër është një zhbllokim situatë, por çka më vjen keq dhe që ndodh rëndom në Shqipëri është që është e tupshme ne që kemi përfunduar që gjithmonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës do merre me ne dhe me zgjedhjen e anëtarëve të strukturave tona të drejtësisë së re. Por ata jo vetëm që i bëjnë uzmet për të zgjedhur kush do zgjidhet anëtar, pastaj merren se kush do zgjidhet kryetar, pastaj merren për t'i takuar ku ka gjyqe të spikatura politike ose të politikës dhe krimit organizuar, ne shohim prap prezencën e Shteteve Bashkuara të Amerikës në përgjyqe dhe në përgjykata të ndryshme, në SPAK dhe në gjykatën e posaçme, qoftë dhe në gjykatën kushtetuese që janë prezent, që me prezencën e tyre të bëjnë prap presion që të jetë një vendim i ekuilibruar dhe kjo është e llahtashme, domethënë ata janë gjithkohës Shteteve Bashkuara të Amerikës e janë të traumatizuar dhe gjithkohës mbajnë nën presion atë institucion që ata vetë kanë krijuar, pasi e dinë vetë që personat që ofrohen aty nga politika shqiptare dhe ata vetë janë të pakontrollueshëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë të pakontrollueshëm nga interesat e kombit dhe interesat e shqiptarëve, po janë të kontrollueshëm nga interesat e politikës shqiptare. Don është për të ardhur keq që Departamenti Amerikan i Shtetit, ambasadorja e Amerikës në Shqipëri gjatë gjithkohës janë në funksion të institucioneve shqiptare, një për të plotësuar, një për të zgjedhur kush i kryeson dhe pastaj për të parë që këta që ata kanë zgjedhur dhe që e kryesojnë të jenë gjithkohës në një presion pozitiv të bëjnë detyrën e tyre. Do të thonë, jemi për të qarë hallin. Kjo gjë ndodhi edhe me SPAK-un.
që zonja Jurikim nuk lëviste nga ambienti ku zgjodh zoti Dumani. Po kjo gjë ndodh me të gjitha institucionet, edhe me institucionet që kanë të bëjnë me vetingun, me KLP-n, me të gjitha ato institucionesh ne kemi një prezencë fikse të ndërkombëtarëve. Çka tregon që kemi një sovranitet të brisht, për mos thënë gati inexistent, e kemi thjesht thjesht për të mburë dhe për të ndur flamurin, për kur është puna ke institucionet e drejtësis, ne jemi totalisht në hyqmin e ndërkombëtarëve. Në fakt, shumë pa di janë adresuar gjykatës kushtetuese së fundmi edhe nga grupimi i Zotit Ali Beaj i Partisë Demokratike për çështje të ndryshme. A mos po krijohet në këtë vështrimin tuaj një mbingarkesë dosjeve që do të duhet të marrë vendim gjykata kushtetuese? Gjykata kushtetuese është pikërisht për të është ngritur si institucion. Pikërisht është ngritur që në 99-ën me ndryshimin e kushtetutës të famshme nga zoti Goda dhe Arbeni Mamaja, kushtetuta e famshme që ka qenë nga kushtetutat më të mira në Shqipëri, është ngritur pikërisht për të vërojtuar dhe për të parë zbatimin e kushtetutës së Shqipërisë. Dhe patjetër që aty çojnë shumë çështje. Dihet që ka dhe çështje që janë fare për gjykatën kushtetuese, dihet që ka çështje që nuk zgjidhen si duhet në parlamentin shqiptar dhe çojnë për interpretim në gjykatën kushtetuese, e cila në shumicën e saj shumë dosje dhe shumë procedura të parlamentit shqiptar i ka quar për turpin ton në Komisionin e Venecias. E them për turpin ton, sepse po thysh në faqin e Komisionit Venecias, shteti që çon më shumë çështje në të gjithë bashkimin Europian, është Shqipëria. Ne sa herë nuk duam të marim vendime të theksuara, që pa tjetër që një vendim do cënoj njërën palë ose tjetërën, gjykata kushtetuese duke dashur gjithmonë të bëj qoka politike, gjithmonë liçon për interpretim në Komision e Venecias. Dhe pastaj, thjesht i vëvullën atë vendime ose opinioni që ka dhënë Komisioni Venecias. Po mos harojmë që Komisioni Venecias nuk është gjykatë, është thjesht rekomandus ose orientus, që patjetër që ti mund të dalësh kundër saj. Dhe punët e tua mund të bëjë një Komisioni Venecias honorifik që është në Këshillin Europian. Prandaj po them që gjykata kushtetuese mund të mblidhet puna sepse nuk do që të hyjë punës. Ka shumë çështje nga Parlamenti Shqiptar, nga Partia Demokratike e Berishës, nga Partia Demokratike e Ali Beajt, pak ka nga Partia në Pushtet, sepse dihet që Partia në Pushtet nuk e çon veten deri në gjykatë kushtetuese, i jep drejtim që në parlament, dhe mendoj që gjykata kushtetuese do filloj të marrë vendimet e saj dhe nuk mund të ikim me arsyetimin që nuk kam antarat e duhur, ose të çoj prapë Komisioni i Venecias për gjykim. Ndërkohë, nga ana tjetër, Brisita, kemi qenë në këtë studio ku kemi diskutuar lidhur me hetimet për dy çështje tjetër të rëndësishme të cilat janë të depozituara në SPAK. Gërdeci dhe 21 janari që së fundmi SPAK shpalli mos kompetencën duke ja kaluar sërish Prokurorisë Tiranës. Keni një, le të themi, konvështrim të uajnë se si po shkojnë këto çështje atje, pra shkosa sot është edhe vendosja e gjyqtares lidhur me çështjen e Gërdecit? Me sa di unë u zgjodh gjyqtarja Irena Gjoka, më duket, e cila është edhe nënkryetare e gjykatës posaçme, ka një pozicion të spikatur në këtë gjykatë të re që ka të bëjë me krimin organizuar dhe politikës së lartë shqiptare. Shpresoj shumë gjyqtari më pashëm dha dorëheqje me të drejtë sepse i kishte gjykuar një herë këtë çështje dhe ka konflikt interesi. Donë i njëjti gjyqtar ne e dim që s'mund të gjykojë dy herë të njëjtën çështje. Shpresoj shumë që këto çështje të marrin ritëm. Për t'i dhënë shqiptarëve vërtet një ide ndryshe për drejtsinë që aq shumë e kanë aspiruar dhe për që aq shumë i ka groposur ata dhe i ka dëbuar nga vendi i tyre. Për sa i takon 21 janar, mendoj që ishte një vendim jo i drejt, këtë e them si juriste, sepse pavarësisht se kallëzimi i bërë nga Ministri i Drejtësisë kishte bënte me shpërdorim detyre, çka është direkt për SPAK-un si kallëzim. Heqja e kësaj dosje nga SPAK-u dhe dërgimi për delegim në Prokurorinë e Tiranës, prokurori e cila ka 10 vjet që këtë dosje e ka në shqyrtim dhe s'ka bërë asgjë. Pasi ne dim që kjo prokurori dhe shumë prokurorit të tjera
është ajo që thashë më përpara, gjithmonë kanë drejtues politik të tyre, të cilët i orientojnë prokurorit dhe institucionet e tyre edhe për të hetuar ose jo një dosje. Mos harojmë që pikërisht për dosjen e 20 janarit, Prokuroria e Tiranës ka gati 2 vjet që ka çuar një fishek për analizë në Rom të Italisë. Ende s'ka asnjë gjurmë. Asnjë gjurmë, as ku ka shkuar, as bërë analiza balistike apo jo, nuk ka asnjë informacion. U mendoj që 20 janari është domosdoshmërinë politikën dhe tek shqiptarët për të hetuar pasi ka qenë një situatë ku politika është kriminalizuar deri në ekstrem. E kuptoj. Shkojmë pak tek Ermal Via lidhur me detajet e tjera për zgjedhjen e gjyqtarës nga SPAK për çështjen e Gërdecit. Përshëndes Ermal. Do të jetë gjyqtari Elena Gjoka, e cila pritet të shqyrtoj kërkesën e prokurisë të posaçme, sa e takon dosjes në ngarkim të ish-ministrit të mbrojtjes, zotit Fatmir Mediu. Ky i fundit është marrë pandehur nga prokuria e posaçme me 2 akuza, atë të shpërdorimit detyrës dhe shpërdorimit detyrës të kryer në bashkëpunim, sa e takon ngritjes së një magazini të demontimit të armëve në Gërdes në vitin 2008, atje ku në fakt humbën jetën 26 persona dhe ngelen plagosur qindra të tjerë. Fillimisht dosja i ka rënë në duar, po themi, të gjyqtarit Erion Çela, por ky i fundit është dorëhequr nga gjykimi i kësaj çështje, pasi ka qenë ky gjyqtar që në seancën e disa kohëve më parë, pra disa muajve më parë, ka rrëzuar kërkesën e prokurisë së posaçme duke argumentuar se ish-ministri Mediu nuk mund të merrej i pandehur me këto 2 akuza. Tashmë, pas dorëheqjes së tij, do të jetë gjyqtari Elena Gjoka që pritet të përcaktojë në seancë paraprake në rast se dosja ndaj Mediu do të kalojë për gjykim apo do të kërkojë prokurisë të kryejë veprime të tjera shtesë hetimore. Falenderoj shumë Ermal Via për raportimin e kryer. Brizitat, falenderoj shumë që ishe në studion e Tirana Live. Kemi mbërritur në fund, ishte gjithçka për Tirana Live, shëndron në ABC, vjen kolegja Jeta Kasemi me edicion informativ, ndërko klikoni në abcnews.al për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajmë këtu.